Kanë vazhduar edhe sot protestat kundër shtrejtimit të energjisë elektrike, ndryshe nga protestat e dy javëve të kaluara që u zhvilluan pasdite me marshe protestuese. Protesta e sotme në Shkup u zhvillua me bllokim udhkryqesh nga ora 14 deri në orën 16. Protestuesit sot u turbuan para xhamis Jahja Pash, nga ku edhe filloi marshi për të mbajtur të bllokuara për rreth 2 orë. Dy udhkryqet më të frekventuara të kryeqytetit, një pjesë e protestuesve bllokuan udhkryqin Mavrovasja, ndërsa pjesa tjetër me automjete dhe bicikleta bllokuan udhkryqin në rrugën Paloma Bianca. Qytetarët me protest paqësore shprehin revoltën e tyre për rritjen e çmimit të rrymës prej 7.4% nga Komisioni Rregullator për Energjetik. Me bllokadat të dy udhkryqeve në Shkup i dërgojmë mesazh qeverisë që sa më shpejt të pranoj kërkesa qytetare, sepse për ndryshe do të pasojmë blokada të më tepër udhkryqeve. Për këtë kaos në komunikacion në qytet, përgjegjës do të jetë qeveria. Si shihni, sot kemi bllokuar dy udhkryqe për 2 orë, javën tjetër planifikojmë të bllokojmë 4 udhkryqe për 4 orë dhe kështu me radhë deri në zgjidhjen e këtij problemi. Organizatorët e protestave thanë se këto protesta do të vazhdojnë edhe në të ardhmen, ndërsa për metodën apo stilin e protestave mbetet të vendosin. Protest kundër shtrejtimit të energjisë elektrike sot po ashtu është mbajtur edhe në Tetov, Gostivar, Kërçov, Dibër, Kumanov, Manastir dhe Prilep. Me 31 korrik, Komisioni Rregullator për Energjetik i Maqedonisë së Veriut njoftoi se çmimi i energjisë elektrike të paguar nga Amvistrite nga muaji shtator do të rritet për 7.42%, ndërkohë që qytetarët do të mund të përdorin tarifën e lirë në të njëjtën periudhë si më parë.